Nga Moana rikthehemi përsëri në studio për të zhvilluar bisedën me mysafirën time të parë, është Elca Bilalli, është një ekologe e re e shkollës fillore Zenel Hajdini në Prishtinë. Elca, mirë më ngjesi, mirë se erdhe. Shëndetje, unë quhem Elca Bilalli, jam 19 vjeçare dhe vijoj mësimin në shkollën fillore Zenel Hajdini në Prishtinë. Elca, a shikon filma tani më uan filma vizatimor? Po, janë disa nga më të preferuaret e mi. Apo, në fakt tash e sa vite mon filmat animuar nuk realizohen veç për fëmijë, po edhe për ne të rriturit, në fakt edhe na relaksojnë. Elca, si një ekologe e re, kemi këtu nga Zenel Hajdini, nga shkolla fillore, siç e thash edhe më herët, më saktë cila është puna që e bën në këtë shkollë bashkë me shokë dhe shoqet e shkollës? Po, ne së bashku me arsimtaren e biologjisë Drita Bajramen dhe me partneret e tjerë të grupit, për qëllim kemi vetëdijsimin e nxënësve që të mos ta ndotin ajrin dhe ambientin, dhe qëllimi jonë është që sa më shumë ta mbrojmë ajrin dhe ambientin në shkollën tonë dhe edhe më larg. Në çdo klasë është përzgjedhur nga një nxënës, i cili do ta përfaqësoj klasën e tij, dhe mundohet që sa më shumë gjatë ditës ta mbroj klasën e tij dhe t'ju tregoj shokëve dhe shoqeve se sa e rëndësishme është që të mbrohet ajri. Sigurisht që edhe shokët edhe shoqet e tjera të klasës i bashkohen kësaj iniciative. A ka pas ndikim në shkollën tuaj në pastërti, do të thënë në vetëdijsinë e nxënësve të tjerë? Po, sigurisht, sepse ata kur e shohin që dikush po mundohet sa më shumë ta mbroj ambientin, ju kushton edhe atyre zemra që ta mbrojnë edhe ata. Po. Këtu na ke sjell edhe disa punime nëse nuk gaboj. Po, përveç grupit të ekologëve, ne kemi edhe shumë lloje grupeve të tjera në shkollë. Një ndër ta është edhe grupi historianëve, ku ne për çdo muaj punojmë punime të ndryshme për të arritur kreativitetin ton dhe inteligjencën ton. Po, a mujmë pa disa prej... Po, disa prej tyre i kam edhe këtu. Grupi historianëve është kjo. Po, tema e fundit ka qenë tema e 28 nëntorit, ku disa prej tyre janë këtu. Ok, këto janë të punume prej te? Po, të gjitha prej meje. E këto është historiku i 28 nëntorit? Po, së pare që është shpallur në 28 nëntori i parë arbëror në vitin 1443, nga kryeheroi Engjers Kastrioti në Kruj. Ok, më pas vazhdojmë me... Po, këto janë të paracitura disa nga dekorimet që janë bërë në shkollën tonë, këto janë të dekoruara muret me fotot të ndryshme, dhe të gjitha, për ndërë të fesës, të gjitha dyert e shkollës janë dekoruar në këtë mënyrë. Po, për ishletojmë koha e gurit. Këto kemi kulturën e popujve të lindjes së lashtë, besimin e tyre në Perëndi. Kina, po shoh këtu kokrat e orizit. Po në zënë të tjerë, a përgatisin nga grupi historianëve, a kanë në një punim të tilë? Po, mirë, po se cilë mundohet që në atë mënyrën e vetë, a para qes mundin e ti. Këto janë jashtë programit shkollor, dhe thëtë nuk është diçka që në to. Një prej arsyeve që kemi ftuar Elcën është se jam i bindur që ka dhe në zënës apo në zënësit e tjera në shkollat Kosovës që bëjnë punë të ngjashme dhe që është një punë që vërtet ja vlen. Tani kemi kaluar të grupi i ekologëve, ku kemi vetëm sa kemi filluar për punime të ndryshme. Këto shihen disa nga investimet tona sipas një fondi që kemi krijuar me mbledhjen e kampanjës së kuponave fiskal, kemi krijuar një fond me të cilin kemi shpenzuar për blerjen e bimëve të ndryshme që e pasurojnë ajrin me më shumë oksigjen. Po, nuk e di, jeton apo të mundësi me i fokusu, është vërtet një punë e mirë. Ju jeni në klasën e gjashtë. Dhe këto gjitha i ke jenë imazhet të shkëputëra nga gazetat? Jo, apo të printuara? Po, të printuara janë. Printuara. Çfarë drejt shkrimi, bukur shkrimi. Dhe aktualisht me çka jeni duke u marrë si grupi ekologëve apo i historianëve? Si grupi ekologëve jemi duke u munduar që cilëm akoma punime më të reja dhe që të mundohemi që sa më shumë si që thashtë që është edhe primare ajre, ta mbrojmë ambientin tonë, kurse si grupe historianëve po bëjmë hulumtime të ndryshme për temat të ndryshme ose edhe për njësi mësimore. Grupe tjera, e the që ka dhe grupe tjera, po
cilat janë ato përveç ekologëve dhe historianëve? Po, janë grupi matematikur, janë grupi geografëve, janë grupi i artit e të tjera. Në grupin e matematikanëve për qëllim janë zgjidhja e detyrave dhe po sigurisht. Po, kurse në grupin e geografëve ulumtime të ndryshme dhe po ashtu po punon një ekspozit e cila përndër të ditës së shkollës do të transmetohet. Aty janë punime të ndryshme të punuar nga nxënësit e klasave për njësitë mësimore. Kurse në grupin e artit, së bashku me arsimtarët e artit, po mundohemi që muret e shkollës i dekorojmë në një ndyrë më, në një mënyrë më të veçantë, ku me, vetëm me ngjyra po pikturojmë muret sipas personazheve të animuar. Po dhe çfarë datë keni ditën e shkollës? Me 24 maj. 24, pas këtë kohë për përgatitje deri atëherë. Mirë, Elca, unë të uroj suksese ty edhe komplet grupeve që jeni në këtë shkollë apo në cilën do shkollë tjetër. Faleminderit shumë që ishe me ne. Nëse ke diçka për fund? Po, uroj që ne me grupin ton sa do pak t'i vetizojmë nxënësit. Perfekt, grupe tilla po na duen, faleminderit edhe një herë. Mish, këtu po përfundojmë bisedën me mysafirën tonë që sa po e patëm në studio është Elca Bilalli, ekologë e re nga shkolla fillore Zenel Hajdini në Prishtinë. Pas pak do të zhvillojmë edhe bisedën me Bukuria Aliun, arsimtare gjeografisë, ish futbolliste dhe një talent e vërtet në vizatim. Por, diri atëre, do të transmitojmë një këngë, është një prej këngëve më të reja të reperit të dy tonë, kënga titulohet Prej Asaj Nate. Mirë, po vazhdojmë tutje me programin në mëngjesit, tani e kemi këtu Bukuria Aliun, Bukuria, mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mirë se gjej. E për gjumën, apo? Pak. Nëse, dhe ashtu... Gjithare zgjohemi në këtë ku, po... Ju para kamerave, ju para kamerave, para nxënësave. Mirë. Jam simdhonë se Irlandës e Gjeografisë. Në cilën shkollë? Shkollën Zenel Hajdini në kodrën e trimë, Prishtinë. Po, Bukuria, gjithashtu ke qenë edhe sportiste, futboliste, vitin po, e parë? Po, një kohë prej 2002-ës, kur është hapë klubi i femra futbolit Kosova Prishtinës, kam qenë pjesë e klubit, dhe në vitin 2005, kur kom pasë një lëndim edhe më masë ati lëndimin nuk kam vazhdu me futbol. Atë kam jetë me rak? Së kisha me thonë që shumë me rak. Po, po kështu ko pas ko qofë me nxënësën, apo atë kara mo, ndo njëherë mo marrë me këtë shumë? Kom punu pe 2006-ës, kom punu në fshatin Grashtic, edhe atje saltë sportit nuk kanë nxënësat, edhe kur kanë dalë, kur kanë qenu në pauzë, edhe kom po fëmit të lujtë në stadion aty të shkollës, kom dalë aty dyto pa ju mjep edhe nëse me rake, po tash jo, me thonë të drejten, tash veç këqyri nga i loj aty këtë kur është loj, shumë intereson, si kurse dje që ishte pardjen vërtet, Barcelona dhe Rale. Po që në sekundat fundit në dryshoj gjithë shka. Fitaj, shkoj Boras. Përveç që i arsimtarit gjeografisë, merresh edhe me vizatim, me figurat, ndosha më të dashurat për fëmijë, personazhet ndryshme të filmave vizatimorëve të animuar. Prej nga kjo dëshirë? Më thonë të drejtën, prej vitit kalum, prej marsit vitit 2015, në shkollën e Grashticës kam qenë aty në pauzë me një kolege timen, kur kemi fillu me lapsë, hajtë veç të vizatojmë diçka, edhe prej aty mas shumë të ka ordhë ideja dhe se kom ndalë dhe rritash, edhe se kam jetë në ndalë vështë... Atë relaksojmë? Relaksojmë shumë, relaksojmë se punoj që punoj me nxënësa gjatë kohës mësimit, pas taj mas dite kam punoj edhe me një... ushtrej edhe një profesion tjetër si instruktore në autoshkollën Runa, e pas gjitha tyneve do të të stresit të punës gjatë ditës, këto më relaksojmë gjatë kohës mbrëmjes. Po, si instruktore, punë e lodhshme? Shumë. Cila pjesë e ma lodhshme, koncentrimi sigurisht me kandidatë? Mundona në të dy anët të jemi koncentrumë dhe të jepi maksimalisht punën temë si edhe si mësimdhënëse edhe si instruktore, por të e morë për asysh komunikacionin në qytetin tonë, është shumë e lodhshme puna me kandidatë. Pse gjitha këtë ndeshje, këtë për marë lidhë, apo mësohen me vëzita, apo mësohen e që? Në autoshkollën tonë, mundohemi po punojmë shumë me kandidatë, po problemi nuk është vetëm se apo mësohen, apo mësohen, edhe që shpimore lejet, problemi mundet me janë shumë faktorë
Tu mor për asysh prej faktorit të makinave, ose të veturave, të rrugëve, gjithë shumë stresi i punëve gjatë ditës, sidomos ajo pjesa e mbrojmë pas ditës që dalin njerëzit prej punave ku bëhet të lëvija më e modhe. Jemi njerëz temperament, ne shqiptarët e Kosovës, nxejmë shumë shpejt dhe kështu që ndodhin gjitha këtu. Ka shumë faktor në vërtet. Çka po na vizaton sot një Babadimir? Jam të vizatuar me që jemi në fundin e muajit 10, vitin vërtet dhjetori që është fundi i festave, ku më vizatu, fillova do të thotë para se kur erdhën këtu, një Babadimir, është një për momentin shme laps, më ndejmë shujna me tosh, si kur se vizatime tjera, pas ta i shkon me njërë, njërës. A të bjen me menet, me fëmijë dhe me kërku prej te me, po, me vizatu figurat po, ndryshme personajë? Ka pos roste, ka pos roste që të kautu shkolla pezome ku më pos, falni, ku më pos vizatimin kështu të punum dhe tëtë edhe ka po fëmija, ja ku më javë dhe tëtë të në mere, dhe dyqysh si një farë busqeshje dhe një farë lëmëturije në të kësytë fëmisë. Kështu që shkaku që nashta dhe fëmin që i du shumë, në ka ardhë dhe ideja nashta për këtë farë punën e vizatimit. Mirë, do të flasim ndërko, do të shojmë sa po arrinë me përfundu të vizatimit. Do mundu në njerë me të shte kryu dhe tani me Gjerusje. Falënderit shumë që jemi ne punë barë. Falënderit. Mirë, do të vazhdojmë tani me mësafiret të tjerë, e kemi Arber Maliqin, solist, bariton nga Filharmonia e Kosovës, i cili na vjen sot me Durim Tahirukën, kitarist dhe Vedat Sërmaqaj, që është pianist, ku në fakt i kemi sjellur edhe një pianino këtu në studio, pas pak do t'i dëgjojmë edhe live, po do të flas pak me Arberin. Arber, mirë më nxesi, mirë se erdhe. Mirë më nxesi, mirë si u gjej. E di, besoj, të paktën që nuk ka ra ndo njëherë live me këndu kaq herët. Ju, kaq herët asë njëherë. Për gjithë shka ka njëherë të parë, që shtu. Gjithë njëherë, e gjithë njëherë e po. E thash që je pjesë e Filharmonisë e Kosovës, solist, bariton, apo? Po, bariton. Bariton. Që sa vite je pjesë e Filharmonisë? 4 vite. 4 vite. Që shkon puna? Mirë, mirë, super. Kene pas një koncert? Po, kena pas. Ke qenë pjesë e ti, po? Me 15 nëntorë, u konon me shanë cedure Beethovenit. Po, ka qenë... Katedralin? Po, në katedralin në në Terezë, Prishtinë, kena majtë, për arsye se nuk kemi salë tjetër e... Në katedralin. Edhe nuk pritet me pas? Jo, jo, zbesoj në këtë periur, jo. Njëherë për njëherë, jo. 28 nëntorë nuk keni pas në një aktivitet si Filharmoni? A keni pas? Jo, jo, për 28 nëntorë. Me orkestr ka pas disa koncerte, por jo bashkësakt për 28. Po, kështu jashtë Filharmonisë e Kosovës, sa je aktiv me muziken? Jashtë Filharmonisë e Kosovës, jam bukur aktiv, kënojna për mbramje, muzikorëna për lokale, punojnë studio, në 2-3 studio këtu në Prishtinë, në Ferizaj, jam tekst shkrus. A dhe tekst shkrus? Po, edhe boj komponime muzikore. Po kështu si... Zakonisht këngët e mija. Po, si back vokalist, të ka rëndë njëherë në për incizime të ndryshme në përstu? Po, më ka rëndë si back vokalist në përnu. Që përmende që je prezent edhe në përmbramje të ndryshme në kryqytet, a është zhanër muzikës populore që performon apo? Jo, populore, është këngët leta, muzikë qytetare, po parem bi këngë arktuse, kështu, për qef. Po, sot, qëka keni përgadit për ne? S'ka lidhe. Sot kam vendosë me kënu një këngë të Florit, që është me fjallë të vogla. A baladën, a? Po, baladën. Një këngë të Butrind Imerit, një këngëtarë shumë mirë dhe ajë, është mere zemrën tem. Si dhe kure përcolla i Lyberin një këngë. Okej, një këngë të vjetër. Një këngë të vjetër, ma... Mirë, a pi bashko është grupit, ta të gjojmë Florin? Po. Ju shkofë më barë. Falemderit. Pra, e kemi Arber Maliqin, Durim Tahirukaj dhe Vedat Sërmaqaj. Thank you.
ma tha një fjall me ma shkry një tekst. Gabimisht me ma dërgu me qip pretekst. Kur e kejti një arsye të vërtet, se për ty nga ana tjetër diku shpret. Me ja thon një fjall sa do e ftohtë të jet. Çdo mërzitëm duket prit sa frym të kem. Të betohem, s'do shkaktoj asnjë problem. Me fjall të voglat kam dasht, me fjall të voglat të do. Por jetën time për ty un jam gati me reziku. Me fjall të voglat kam dasht, me fjall të vogla të du. Por jetën time për ty un jam gati me reziku. Të më thuash sot se si e vesh. A mi shë fotografi ndo një her. Kur mërzitesh në mandje kusht të vjen. Kur du gjon muzik cilën këng pëlqen. Lënë të rinë dhe motivin ku e gjen. Një përgjigje po kërkoj përse s'ma këthen. Të betohem, s'do shkaktoj asnjë problem. Me fjall të voglat kam dasht, me fjall të voglat të du. Por jetën time për ty un jam gati me reziku. Me fjall të voglat kam dasht, me fjall të vogla të tu. Por jetën time për ty un jam gati me reziku. Bravo. Faleminderit. Faleminderit shumë. Do të vazhdojmë edhe edhe dy këngë tjera si që përmendëm edhe në fillim të kësaj bisede. Mirë, po ndoshta në pjesë të dytë Arber Maliqit, ndoshta ju dasht vesh me filluni me qelë fytin. Dash edhe pse tha të ri, kush e di sa kanë ka me na i kënduset. Mirë, ne jemi në fund të pjesës parë të programit të mëngjesit. Pas pak do t'ju lëm në shoqëri edhe me lajmet flash të orës 8 për të vazhduar edhe me pjesën e dytë të programit të mëngjesit ku do të cilin të kjo dhe materialet e tjera që kemi përgatitur për sot. Do të shohim bukuria sa ka arritur me ato dy vizatimet e saj me Babadimin dhe me një tjetër figurë të animuar, si dhe përsëri me Arbin, Durimin dhe Vedatin. Do të dëgjojmë edhe dy këngë tjera të tyre. Do të shohim. Po vazhdojmë këtu edhe me pjesën e dytë të programit të mëngjesit për ditë të mbarë. Jemi në transmitim të drejtë për drejtë në Radio Televizionin 21. Edhe njëherë kemi Arber Maliqi në studio nga Filharmonia Kosovës, solist bariton. Në kitare kemi Durim Tahirukaj dhe Vedat Sërmagjaj në piano. Arber, me këngë Butrintit, asha? Po, me këngë Butrintit, Butrinti Merit, mera zemën në temë. Një këngë shumë e mirë që më pëlqenë shumë. Edhe pse është një këngëtari ri në skenë? Po, këngëtari ri, po është një këngëtari shumë e mirë. Mirë, po i dëgjojmë djemë për të vazhduar më pas edhe me Bukurie Aliun, e cila është, po thuaj se në përfundim të punimit të saj. Oke, djemë, hajde. Je të lypë shëherë,
sa her po të sho unë ty i menën më men. Pedi qa jetu lyp, e nuk o problem. Jo nuk o problem, se mu pëm pëlqen. Oh, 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 jo nuk o fer. Për atipin me ty i me to po vjen. E mu pëm han me sy, e nuk o problem. Jo nuk o problem, se mu pëm pëlqen. Jom tu e vrejit, ti me to po këcen e men ti kiknej. Aj po ta frot e ti dur nja jek. Edhe e di që mus ma kishe bunjejt, po m'kishe lun krejt. Mere zemrën tem ti, t'lut na mos e the, t'lut na mos e the. Vesh ty o ka don, baby, mere zemrën tem ti, t'lut na mos e the, t'lut na mos e the. Vesh ty o ka don, baby, mere zemrën tem. Sa her që vjen, krejt i kanë sytën ty. Unë t'kom në men, unë t'kom në stopën kry. E nuk ko problem, jo nuk ko problem, se mu pëm pëlqen. Nota po vjen, e unë s'po du mu kry. Pse nuk pelen, unë jom qa ty pët vyn. E nuk ko problem, jo nuk ko problem, se mu pëm pëlqen. Jom tu e vrejit, ti me to po këcen e men ti kiknej. Aj po ta frut e ti dur nja jek. Edhe e di që mus ma kishe po njejt, po m'kishe lom krejt. Mere zemrën tem ti, t'lut në mos e the, t'lut në mos e the. Veç ty jo ka don, baby, mere zemrën tem. T'lut në mos e the, t'lut në mos e the. Veç ty jo ka don, baby, mere zemrën tem. Zemrën tem ti, t'lut në mos e the, t'lut në mos e the. Veç ty jo ka don, baby, mere zemrën tem ti, t'lut në mos e the, t'lut në mos e the. Veç ty jo ka don, baby, mere zemrën tem. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dëgjuam një cover të Butrint i Merit nga Arbri Durimi dhe Vedatit. Tani ta shohim bukuria e Lov. Jo, jo. Ai mërzit? Hiç, as pak. Okej, okay, veshi pas ke përfundu. Është përfunduar. Perfekt. Një babadimë dhe një piktor i vogël apo? Piktor i vogël. Mirë, ky është punimi, a ke menduar me i shtyp ndoshta në një format tjetër me i pas gjitha këto apo po i ruan kështu me kështu i plastifikume? Veç e janë të futur në këtë klas, pon, këtu farë polit. Edhe në shkollën e Grashticës dhe në Zën Lajdin, tash që e pupunaj, jem të bom role në shkollë, në muret ku janë fëmijët e parashkollorë. Kom fillu me një arsimtore që shkam ndihmojnë Jehona Rahmone. Edhe në Grashticë janë katër punime të në muri dhe të shkollës me disa prej figurave, prej figurave animure, animume për ty. Është hera parë që po realizon diçka si lloj muralesh? E hera parë ka qenë 10 vjet në shkollë, në muret e korridorit të shkollës Grashticë. Tashmë që një javë kemi filluar me arsimtorën, do të thotë me kolegën time, me punu edhe në
murin e shkollës. Okay. Pak ma e ngrat më bo koridori ose ajo pjesa ka shkojnë fëmija e parashkollorve, vezhlit. Falenderoj shumë që ishe pjesë i programit mëngjesit. Falenderit juve që më keni bo ftesë. Edhe punë të mbarë gjithsesi. Suksese, falenderit juve. Mish, e patëm edhe Bukuria Aliun, arsimtare gjeografisë, gjithashtu edhe është pjesë autoshkollës, si që tha dhe më herët instruktore, por sot shpalosit e këne talentin e saj në vizatim të figurave për fëmi. Ka qenë një ko kur kam mendu që kam potencial për këndim, për vokal, ka qenë pikrisht kjo kënga Bibi Poqi ti e vetëm një iluzion, po kur shkova në studio, Arber, kur shkova në studio me inqizu, veç me provu, edhe pse fatkecisht e na ditës ditë tojnë po mirë, je veç, adin inqizu e këngën me i dhonë parët, po kur e ndëgjova vetën e pas që si jam kërka, me folë muj, me folë flasim, me knu, si do që tjetë, sot do të kemi motë me vrancira kalimtare dhe me temperaturat e cila do të levizin mes minus 3-6 gradë Celsius. Nesër, po ashtu do të kemi motë me vrancira kalimtare, por temperaturat do të shënojnë ngritjet e letë, ato do të levizin mes minus 2-8 gradë Celsius. Ndërsa pas nesër, minus 6 dhe minus 2 gradë Celsius, maksimale atyre gjatë ditës do të cilët në mes 4-6 gradë Celsius. Kryesisht do të kemi motë me vrancira, cila do t'jen kalimtare që i vjen që ko paskoj do t'kemi edhe djel. Dërim nuk ta të ndëgjum zonin as njëherë. Po. E pyta edhe Arbrin fillim, do thot, ju jeni si grup, ku do që shkoni bashk? Po. Kryesisht? Po. Po, me gjitha to, si krejt instrumentizve tjerë, t'vjen me performu dhe me këntar tjerë. Me bajagje dhe artista tjerë dhe këntar tjerë. Perfekt. Arbrin, planet e juja ke mendu me realizu në i kongë shtu autoriale? Po, kom një dy kongë që jam të i punu një dy projekte, që i kom shkrujt vetë. Pa publikume? Po, pa publikume, alo. Jon të menu që ishme i realizu punën e klipeve se nëse po dojnë kogja pare. Po, shpenzime. Edhe shpenzime. A është edhe pak ma problem si pjesë e filharmonisë, ekipak? Ma probleme realizu me publiku kërkon gjithmonë shumë e ma shumë. Në anën tjetër pazari po hanë krejt diçka tjetër. Po, është në vërtet, pazari po lyp krejt diçka tjetër, ndërsa une të nditën kënoj kongë klasike. Po është pak vështirë me bua dalimin, kur dikush më pshe si solist, si këngëtari muzikës klasike, mas ne i del me një zhonër krejt tjetër. Apo në nëzirë një tonë, një baritonë kështu, prej fundit. Que bella cosa! Vedat, je student i fakultetetve të artit dega muzikës, apo? Po. Piano? I përgjithshëm piano, të më thonë i përgjithshëm, po kështu në muzikë mjë në piano. Cilin vit? Vit fundit, vit fundit. Vit fundit je, perfekt. Përveç me Vedatin, me Arbrin që performoni ko pas kohë, ka ndë një këngëtar me cilin? Po ka bashkëpunime shumë. Së do më sezonën e verës, punoj edhe kështu në përdasma. Me sëndë? Po me. A, që aty e paske bukë? Që aty e paske? Që aty mojo? Që aty e përra nëzirë? Mirë, miq, këtu po përfundoj me programin në mëngjesit duke ju falendruar shumë që u shoqëruat me ne, edhe Arber përfund me qka përshkojmë? Me juve po e përmbyllim? Me juve e fillua, me ju po e përmbyllim? Me këngën kërë e kërësolla i lëbire. A, perfekt. Pe përcijë Shihemi. Kalof shumit. Varur jala va me lot
sola ylberin ktheva hyna not kuria pas manzerun varur ja lava melot moselai melot oi sahano moselai melot se shkoi viti par oi sahano por si dita sot moselai melot oi sahano moselai melot se shkoi viti par oi sahano por si dita sot.